koqë Juventus shkatron 4-2 Milanin. Në nërëshjet e shiut, Bardezin kaluan të parët në avantaj. Në të 16 minut, Del Piro shndërroi në gol një 11 metrës të fituar nga Vetai. Reagon Milani, por Ambrozini është i pasakt para portës të Juves. Në minutën e 31, pasimet perfekte me Skaladzes, Ronaldinhos dhe Patos shndërroi në gol nga ky i fundit. Por gëzimi kuqezime ka mbetur për gjysmën pasi 3 minuta më pas, Chiellini kaloi sërish Juve në avantaj. Një gol që pasohet nga i Amaurit pak para përfundimit të pjesës së parë. Bardezin dominoi lojën edhe në pjesën e dytë, por është Milani që shënon. Gjuajtja e Ambrozinit devijohet nga Chiellini dhe përfundon në portën e Maninger. Duke mos mjaftuar humbja, Milani detyroi që në 25 minutat e fundit të luajë me 10 lojtar pas daljes me të kushtet të Zambrotas. Në minutën e 70, Amauri përfiton nga përgjumja e mbrojtjes së Milani dhe shënon golin e 4 për Juven dhe të dytin personal në këtë sfidë. Përpjekjet e lojtarëve të Milanit janë të vakta dhe nuk ndryshojnë asgjë në rezultat. Një fitore kjo që i forcon pozitat Juventusit në vendin e dytë, 6 pikë larg Interit që mund këdo që i del përpara në Serie A. Në javën e 16, Zicalti